Zoti Bajrami, çfarë do kishim mund të bëni ju, sikur të ishi pjesë e kësaj qeverie, përballë një vëmëroje kaq të fortë, pra me 59 deputet sa ka, bashku me partinë e Maksim Dimitrievskit, pra e kalon edhe 60-ën, çfarë do të kishim mund të bëni ju ndryshe nga ajo që ka bë Vlenderi tash? Po nuk do doja të sqaroj se çfarë do të bënim si një hipotetikisht flasim se çfarë mund të bënim ne, unë do mundohem të sqaroj se çfarë kemi bërë në të kaluarën. Pasi që ju jeni dëshmitar të asaj se VMRO DPMNE-ja në kuptimin numerik ka qenë shumë e fuqishme se sot në periudhën e kaluar. Ju kujtohet për shembull në 2008-ën kanë pas 63 deputet. Në 2011-ën kanë pas parafërsisht 56, nëse nuk jam gabim. Në 2014-ën ka pas 61 deputet. Dhe ne jemi dëshmuar se nuk kemi qenë nënshtruar në qeveri. Ne kemi qenë partner me plot kuptimin e fjalës në vendimmarrje në atë periudhë qeveri. VMRO DPMNE-ja ka mund edhe atëherë të bëj koalicion pa një partner shqiptar ose të zgjedh partner shumë më të dobët pa legjitimitetin e shqiptarëve. Por nuk ka ndodhur ajo. Dhe ne kemi dëshmuar se në situata të tilla karshinja VMRO DPMNE-ja aq të fuqishme si kemi vepruar edhe kemi dëshmuar se nuk është e njëjta situatë siç ndodh sot.